Kosovarët e kanë të ndaluar hyrje në Indi e Rusi. Ndalesat e njëjta kanë edhe 11 shtetet e tjera, ku nuk mund të shkohet me pasaportën e Republikës më të re të Evropës e as të kaluat tranzit në për territorin e tyre. Këtë e ka konfirmuar Adem Sopaj pas gati 7 muajsh hulumtimit të listës me rreth 200 shtete të botës, ku mund dhe nuk mund të udhtohet. Ato dhona i ka marrë të ju shkru email e Ministrive të Ndryshme të Botës, si kom shënu ekipeve teknike të portaleve e-vizat shteteve ndryshme, duke i pyetur se shteti Kosovës a gjendet në portalin e tyre. Ky tregon se pati raste kur muri përgjigje brenda pak orësh, e kishte edhe të atila që nuk thyen fare. Shtete që më kanë kthy përgjigje mas shpejti kanë qenë të lindjes mesme, disa prej Afrikës veriore. Kështu i rezultoi që në 68 shtete mund të udhtohet me vizë elektronike, me marrjen e saj në mbërritje apo pa vizë fare. Ka edhe shtete jashtë kontinentit të Evropës që nuk e kanë njohur Kosovën, por që lejojnë hyrje në territorin e tyre me vizë Schengen apo të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por cili është qëllimi i këtij hulumtimi? A dhe dashurinë ndaj vendit tim, që tregoj që pasaporta jonë ka vlerë. Të dhënat që Sopa i posedon nuk gjende në web faqen e Ministrisë të Punve të Jashtme, andaj kjo ja dërgoj ato këti dikasteri të hënën dhe është në pritje të një përgjigje. Derisa është duke punuar që ta përditsoj listën edhe me disa shtete që konsideruan zona të rrezikshme për udhtim.